Ulu në vend, deputet, se e ke përfunduar fjalën! Po avancohen kompani dhe biznese dhe interesa të cilat nuk guxojmë si Kuvend t'i tolerojmë e ta monopolizojmë këtë sektor vital të shtetit tonë. Sot e dëgjuam një propozim për plotësim-ndryshimin e rendit të ditës dhe ne me procedurë të përshpejtuar Qeveria po na i sjell dy draft-ligje që e prekin bazamentin strukturor, juridik dhe organizativ ekonomik të sektorit të energjisë. Ju jeni dëshmitarë të gjithë si ne që sot i tërë globi temë adekuate e ka energjinë. Deri në shkallën e luftërave frontale për burime energjetike dhe asetet e tyre. Ndërsa ne sot, në vend që ta kemi temë debati mënyrën e organizimit, menaxhimit, daljes nga kjo krizë globale, maksimalizimin e resurseve tona, harmonizimin me politikat vërtet reale zhvillimore të vendit në rend të parë, e pastaj me institucionet e tjera ndërkombëtare, ne na sillet një paketë e ligjeve ku komplet baza juridike, ekonomike, organizative e sektorit centralizohet jashtë çdo parimi etik në raport me kohën, me tregun e punës, me zhvillimet globale, po mbi të gjitha me interesin tonë nacional. Sepse energjia është interes nacional i shtetit tonë. Dhe ne jemi për reformë. Partia Demokratike, grupi i saj parlamentar, besoj do të duhej të ishim të gjithë bashkë për një reformë të mirëfilltë institucionale në këtë sektor. E që Qeveria që sot e sjell me procedurë të shpejtë, e ka pasur këtë mundësi tash e gjashtë vjet ta bëjë. Dhe nuk e ka bërë asnjë hap, se ka qenë e interesuar për tregti, për import. Sot Qeveria në ditët e saj të fundit të normalitetit të saj institucional apo jonormalitetit, thotë hajde të bëjmë reformë pa e lexuar ligjin, pa e lexuar strategjinë, pa i parë ligjet bazike, pa e parë synimin dhe qëllimin e kësaj iniciative. Me procedurë të shpejtë thotë rregullatorin mbylleni, jepja kompetencat maksimale një herë për hartim, planifikim dhe miratim, fuqizo, pastaj barti këto te ministria në heshtje. Nuk ka vend në rruzullin evropian, ndërhyrje më flagrante në rregullator se çka bën kjo Qeveri me këto draft-ligje që i ka sjellë. Lexojini nenet, i kam të gjitha për hir të kohës dhe debatit po kursej. Po, bre zoti Shala, veç pastaj po na prolongohet shumë seanca. Mirë, mirë për dy ligje, në rregull. Atëherë jepni edhe dy minuta kohë, ju lutem. Pra, i kemi dy ligje, njëri e suprimon rregullatorin dhe tjetri e suprimon KEK-un, këtë praktikisht KOSTT-in. Shikoni, po e zhvesh Kuvendin këto ligje nga kompetencat mbi KOSTT-in, po ia bart Ministrisë së Infrastrukturës. Dhe ministri i Infrastrukturës nuk është këtu. Ju prezanton ministrja që ia ka shkruar këtij ministrit Projektligjin për KOSTT-in. KOSTT-i nuk i raporton Kuvendit më në bazë të ligjeve që i kemi. Po e vënë dorën politike në gjithë sistemin dhe ju them me përgjegjësi të plotë, nëse na jepni mundësi të bëni debat, edhe ju një pjesë e madhe e tyre nuk do të pajtoheni me këtë. Shiheni ligjin mbi KOSTT-in, shiheni kompetencën e kujt po mbetet nga ky draft-ligj, shihni pse Ministria e Infrastrukturës duhet të kontrollojë KOSTT-in, e KOSTT-in e kanë marrë me rentabilitet, sot e kanë pruar në këtë gjendje. Rregullatori dhe KOSTT-i dhe tërë sistemi energjetik po monopolizohen, po centralizohen, po diktohen dhe nuk do të kemi politika të qarta zhvillimore. Po avancohen kompani dhe biznese dhe interesa të cilat nuk guxojmë si Kuvend t'i tolerojmë e t'i monopolizojmë këtë sektor vital të shtetit tonë. Prandaj, ju bëj ftesë, lexoni nenet, lexoni ligjin, lexoni asetet për Ligjin për energji, lexojeni nenin, vetëm një ju kisha lutur, nenin 26 të Ligjit për energji. Jeni kthyer në 2006-ën, jeni kthyer ku i bartni asetet kompanive private, jeni kthyer atje ku preket struktura organizative e infrastruktura kritike e sektorit. Ku ka vend që ia bart asetet për 99 vjet një kompanie private, siç e keni në nenin 26, pika 3? Lexojeni! Lexojeni dhe e prekni! Prandaj, pse jeni kthyer në 2006-ën? Kë po favorizoni? Ju lutem, mos kështu, sepse dëmi është jashtëzakonshëm. Ulu në vend, deputet, se e ke përfunduar fjalën! Edhe për përmbajtje flasim nëse ky ligj, projektligj renditet sot në rendin e ditës. Pra, le ta shfrytëzojmë këtë vetëm për aspekte procedurale dhe jo që të lëshohemi në përmbajtje të projektligjit. Ju lutem që të keni parasysh këtë! Tani është radha e Grupit Parlamentar të LDK-së, zonja Jehona Lushaku-Sadriu, shefja e grupit.